Kryeministri Albin Kurti ka bërë me dije se Kosova ka shtrënguar kontrollet kufitare me Serbinë për shkak të ngjarjes së ndodhur ditën e djeshme ku u rrëmbyen tre policë nga forca speciale serbe. Kurti kërkoi lirimin e menjëhershëm të tre policëve të Kosovës. Ai u bëri thirrje ndërkombëtarëve që të ushtrojnë presion ndaj Serbisë, teksa kritikoi KFOR-in për mos reagim zyrtar për atë që ndodhi ditën e veri. Reagim për atë që ndodhi një ditë më parë ka pasur edhe zëvendës kryeministri Besnik Bislimi. Ai ka akuzuar Brukseli për mbyllje sysh, duke thënë se kjo është vrasësi e krahasueshme me atë të Serbisë në shkeljen e marrëveshjeve. Ramush Radina, kreu i AK-s pas zhvillimeve të fundit në veri, ka thënë për kryeministrin e Kosovës Albin Kurti se ose është spion i Serbisë ose dëshiron të mbetet domosdo në pushtet. Radina shtoi se kushdo në botë di që Kosova humb shumë nëse nuk ka besim në NATO-s dhe Amerikës. Kreu i LDK-s Lumir Abdinxhiku ka reaguar duke thënë se për lirimin e tre policëve të arrestuar një ditë më parë, bashkëndrimi dhe parafrimi me aleatët është një pa alternativë. Ai ka kërkuar përgjegjësi nga kryeministri Albin Kurti, të cilit i ka thënë se dobësia vetëm është thirrja e vonuar për ndihmë, pasi i e poshtëruar. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka folur të njëjtën në mëngjes më 15 qershor me përfaqësues të Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Kuintit. Ai tha se atyre u ka afruar pamje të arrestimit të policëve të Kosovës dhe pohoi se autoritetet serbe nuk po i keq trajtojnë ata. Vučić ka shkruar në Instagram se ka kërkuar nga ata që të bëjnë gjithçka që është në fuqinë e tyre që kryeministri i Kosovës Albin Kurti të mos nisë një luftë të re në Ballkan. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ka reaguar pas zhvillimeve të fundit në veri të Kosovës. Përmes një postimi në Twitter, Rama tha se ata që bëthon se po hesht përballë rrëmbimit të policëve në veri, apo ata që duan të hedhin benzinë zjarrit, nuk duan të adin as për Kosovën as për Shqipërinë. Ai tha se është duke pritur hetimet e KFOR-it.